Jo, Ore, la- unë s'jam i bukur, Pa. jo. Pa pra thuj, qa pretit në A, keni? B, C, Ç, D, V, E, F, G, Gj, H, I, J, K, L, L, M, N, Nj, O, P, Q, R, R, S, Sh, T, Th, U, V, Z, Gj, Y, Z, Zh. Vazhdo, Aurel? Sa porta tive? Gatrove një, gatrove një. Se, që s'thash? Dhe njërën. Ti, kë s'thash? Vetë njërën ke. Po kë s'thash? I më duket. E të duket ty? I thashëm në no, vërëzer, pa hajde thuje. Po, non, arrove on. E thashë të parën A, O, A, B, C, Sh, D, dhe E, F, G, Gj, H, I, K, L, L, M, N, Nj, O, T, O-ja, O, P, Q, R, R, S, Sh, T, F, U, V, Z, Gj, Y, Z, Zh. Si se diu. Nga ta them unë. Hajde. A, B, C, Ç, D, D, E, F, G, Gj, I, K, L, M, N, Nj, O, P, Q, R, S, Sh, T, Th, U, V, Z. Stop, ktheu mrap se harrove hën, edhe i herë. Po, e thashë re për zotin. Thuj edhe herë, harrove hën, thuj edhe i herë. Me nga dal. A, B, C, Ç, D, D, E, F, G, Gj, I, K, L, M, N, Nj, O, P, Q, R, S, Sh, T, Th, U, V, Z, Y, Z, Zh. Thën zërë, hën zërë se thej prap. Vazhdo, Erika. Po e thashë Unë nuk unë. e di alfabetin. Mirë, në rregull, se di alfabet. Tabel shumëzimi. Sa bëjnë u përgjigjit e dy kohësisht? Sa bëjnë 7 herë 8? Ja, po ti që e di, o ti tash se si e nej profesori im ti. Jo, po Ti të që mas e di boje, mo be. Po të mas ty me Aurelin, mër burr. Po tash i leo Grecës se s'më tregoti për matjen mu, po lej tash. Për zotin ju e shikoni Aureli kështu, vdek familja është shumë i mirë. Kush për Po, shef është vetëm gati- shumë? S'është pa. Ka pa jetër. Aurel, a ma tregoj herë trupin, për tregoj herë trupin. Se s'ka pa Grecë, Përtoj veç tani. më fol. Tregoj, tregoj se s'ka pa trupin. Tregoj herë trupin se s'e ka pa. Zash po nga goja di për zotin. Aurel, Ha, tregoj herë trupin. të përtoj tani, përtoj. A mër burri shif sharop. Ja. Kena 2000 veta tu na panë në 3 mëngjesit i përton. Ta heq. Aurele, a do tregosh tash ja jo? A mos bo me Por. kapo zemër. A do korin? Unë? Po, Lucin. Unë. Greca Jo, jo, ishte kurioz Erika. ta shifte, se tha çu i shifte. Okej, se ta shi Erikën, okej. Okej, sa shisha Erikën. Ore, po ti. Mos e Ore, shaj, ti mos e mësuar shaj. be me ato lopë që ke të fati. E, për zotin po ju lë Erika, pasha Allahun po ju lë të bëni muhabet tamam 3 minuta veç po ju ngjoj të dy orë e Lulu. Prit, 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 ta heq bluzën. Ha, ja, ore, ha. Ta fiksim e kam këtë Erikën. Le, po ju le ore, Lulu bëj 5 minuta, zërë se jeni me i takim, keni dalë me i takim të dy. Prezantohuni pak me njëri tjetrin, foli çik për veten. Aureli qa bën si jetë kam parë në rrjetet sociale, kam gjuhë se je Lulu Aurel. vrasës me pak. Do doja të dije më shumë me të njoh nga afër ti. Qia rop, në 2:22 filloi me u zhvesh ai 3 minuta. Sa bluze kishe vesh o vlla? Dy bluze më tre. Tre bluze. Tre. E, kur të qiu në Erik, tregoj faret, si do të qi. E, tregoj tyre kush do të qi me mirë. Po, me luc. Me Ej, luc. bëni pak muhabet, tash i bëni pak muhabet, po ju lej 5 minuta të bëni muhabet, prezantoni me njëri tjetrin, me rob shtëpiet të shohim kush është më kush flet më stak. Pash pash kokë vllajt, kush bën kështu ironira gjëra është rob shqip. Bëj muhabet tamam. Veç foli tamam. Ore, zëre se është i Ti je i pari ashtu. zëre se është i gocë që e ke. Po zemër, e di. Po jo zemër. Qi me gjithë forcën e trupit. Si si ka fillu të flasi si fari kot kot. Jo, më... Okej. O, wait, po të E ke po- Më folë. Çe ke bërë sot? Qa the? Sa janë këtë rastu deri tani? Unë hiq Sa janë këtë Le rastu deri se është motra e Erikës ajo, mos e ngacmo, le. A është motra jote Jesse moj? Kush më? Jesse është motra jote? Jo. Ah, mendova se është motra kësaj. Sa janë këtë rastu deri tani mu? Asnjëherë ti je i patraftueshëm. Se gënjen. B, Po B. zë. Në zgënjej. Ore, çka kërkon ai Më femër? kup vllajt. Ta vesh këtë bluzë, prit. Vet vet një bluzë të vesh. Okej, çka kërkon ai femër Aurel? Ua, jo, jo, tani të pasha. Një O çuna, please, shtypni pak like-un, ju lutem. Bëni pak- Bëni pak like gjithë. Kush nuk ka follow, ma bëni sekond follow, tek sekond follow dhe shtypni ekranin 3 herë sa të marr 3 pikë. Ma bëni çik follow gjithë, është adresa re. Ha, ça the? Qa si, si va... Faleminderit gjithë ju që keni bë follow. Ju rujt Zoti gjithëve. Shumë faleminderit. Kush ka mundësi me adhën? Si vesh prapë. Like ja jepni gjithë repost. Kush ka mundësi, kush nuk ka, s'ka problem. Ça the Bisha? Prit, prit, i vesh prapë, prit. Gjesi varigërisht me këtë bluzë, varigërisht. Po Erik, a do ikë do takojmë me Aurelin? Do hikim. Nesër bashkë. Se do, do e marrë në Tiranë A, nesër. a do vi? Do e marrë në Tiranë nesër Aurelin. Beto. Po ku rri ky? Për kokë familjes, rrin Durrës, do e marrë nesër në Tiranë, do e çoj si pjellë sa me atje. A ke ndonjë shoqe ta qikut, ja çojmë atje dhomë me jacuzzi, pishinë. Ah, Pash familjen do për kokë vllai do e çoj atje në pishinë. A qihet kiçe, o Aurel, ai si Durrës? Po, në Durrës ri. Aurel, ai kishte qik Jo, kiçe. ore, po të më kiqen ti, mos përmend kiqen pra. Me se ka pillin me kod kiçe me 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 shenjë gishti. Po do e pyesim nëse do Po, se se ka, e ka me kasafort, po. Po mirë më e pyesim, po deshi mirë, po s'deshi s'ka ndonjë gjë. Nëse do lek, japim Po me lek. mos të pyet fare. Kur të futet live ajo vet, kur të teket, ta se me fut live. Po jo live, më jashtë live-it mor burr. Aurel. Ha. Ha. Foli pak. O çuna 10 pikë mor burr, a si s'kena 10 pikë 1700 veta live 10 pikë si kena. Aurel. A je duke folë Aurel apo jo se po më streso shumë tani? Si kalove sot? Kalova shumë keq se nuk më mora një mesazh nga ty, as nuk më morën telefon as që. Po, Jam mërzit shumë. unë të kam shkruaj, po ti... Se ke pa? Po qa ti, Kujtove ti, herë më ti nuk shkruajt. morën telefon. Unë Sa po shpejt prisja marrove, mesazhin tënd. qifsha jetën, sa shpejt marrove. Ti nuk më morën telefon, unë po prisja mesazhin tënd kur më thanë mua, Aureli të ka tradhtuar me goca të tjera, u vora durt kështu thash. More ku je? Ma të shkruajta, unë unë ta mira live-in, ta mira live-in atëherë, kur futëm bash, e të shkruajta direkt. Na në motë të kem Ti shkruajt do direkt. bësh këtë punë Sa e Aurel? mirë. Aurel. Shiko sa të famshëm jemi Aurel, dëgjo pak. Sami 1, Peqinsi 2, Kozaku 3, Ols Nazari 4, Klevis Çela 5, Mafia 6, Timi Ditit 7, edhe gjithë Kozaku janë gjithë me i live kanë 1800 veta, ne 2700 veta, talle e kari. Po, vetëm vetëm ne kena marr TikTokun tani. Vetëm ne kena audiencë. Ku je ti, Olzi? Je E ke pa këtu? Komentoni, komentoni pak Kush ja këtu, pas çuna, audiencë? grabitja audiencë Greca, grabitja audiencë Greca, aman komentoni pak. mos mami. Jo, ti nga. Grabitja audiencë Greca, komentoni se po i shoh me telefon tjetër. E kanë bo me një gjerë keshën. I kam bërë një foto Klevici, edhe këto the lu. Po po të lutë këto. Je për për, për 4 ditë si si apo çka audiencë kam? Sa veta ke live? Po dhe më thaj, 400. të vërtetën. Po le e më kozaku më të kthej. Ta e të trosh vërtetën se tha pa ti. Ai mi që është kjo, ai mi që je në shpirt. Aurel. Ai pak. Ha? A bre, puth pak. Puth pak. O, Fikse ke thënë, shpirt, që është mërzit për ty. Fikse ke Bro, thënë. O mërzit, jam mërzit të ditë të kohë të Aurel, hajt puth pak, hajt puth pak zemër. Mm. Sa i mirë që je sot. E ti je shumë e mirë. A jam më e mirë se ti? Po, Aurel, kërce pak kështu. He. e kam shacicën. Ma hangë. Kam shabuzë. Tjetë. Sa i bukur je more Aureli. Jo, Aurel, hajt- mos jam i hajt bukur. pak. jo. Hajde. Se di e vlla, ka sa dush njerëz të mirë, pozitivë. O Ilona. E, o Erika, Sa i mirë që i ka herë të një live-in, Goodbye. i ka po rria 10 minuta vetëm, Goodbye, goodbye, goodbye. edhe pastaj Le dhe... po me Aurelin vetë. Aureli vjen me mu, me kur rri Aureli me ty. Jo, jo, Aurel, për këtë rrish me mua apo me Grecën? Ja, shife dal, unë e shife, po se erdhe me mua e shife. Po Aurel, dal. po nuk erdhe me mua, nuk flas ma. Okej, do e shohësh me këtë rri. Unë po dal, po e pres veç. E bret skemën. E bret skemën jo. Aurel, po më le vetë mua, nuk të flas më pra. Ka, ka shkruajt privat Greca, e di unë. Do qaj për ty, po më le vetëm. Nuk le, unë nuk le pra ty për asnjë unë. A ka gjetë Po telefonin? më le ti mua, do më zgjitëm për ty, s'do të flas më asnjëherë. Qysh, qysh, qysh. O e bret skemën, e keni bërë skemën. Aurel, hajde të push pak zemër. Hajde afro. Jo, ti më tradhtove, më nuk të push fare, mirë pafshim. Nuk të fol më. Po, ju e keni bërë skemën, e di unë. Ore, po mirë, për pse më tradhtove ti mua pra? Po, ai Greca të ka shkruajt privat. E di unë. More, mos më tradhto pra. E në marrë, në bud... Pse më duket kjo kështu sikur jam kam barku. E njerëz do bëj piercing këto ditë. Këtu, te këthiza, këthiza. Do bëj pierce. Do bëj kështu të bukur më shtëpia. E Dubai, në Abu Dhabi. Të njëri, a, do bëj kështu të bukur, të fla goca? Ku ta bëj këtu? Aurel, çfarë mendimi ke këtu? Do vesh... Që do vesh aty? Po, po, do bëj E, piercing. vath. Piercing. Po. Pierce, që është edhe ajo. Do bëj këtu goca pak dhemre? Këtu Aurel? Mm. Puth pak Aureli. Puth pak. Afro. Haj pra, afro. Afro, afro im lecën tim. E, tashi, kush është i zoti? E Dubai në Abu Dhabi. Erdha, O, po. Aurel, ti më ke mërzit shumë, me thënë drejtën. Nuk e di pse më ke mërzit shumë, ti mu më ke tradhtuar shumë herë. Pse më tradhton mua, Aureli? Po ti nuk shkruajt e fare. Unë të shkruajt asa me Mirë, ora pra live pse ti më nuk shkruajt. tradhton? Ti më tradhto, po më tradhto dhe me çuna, mirë me goca, qa bo kështu? Po mirë se unë bëj shaka, unë se do i kap me Tash- vërtet. Po ja, pra, si, si më le mua për Grecën? A lije mu për njeri? Po unë di që keni shkruajt privat ju. Ore, Hajde mirë, me pra ti mua provoku. si... Mua ti si më le për Grecën, pra. A lije mu për njeri? Si? Si më le ti mua për Grecën? Kodët dhe mra. Ky vape goca është 6 në 1, pra është me 6 shije të ndryshme. Ky vape. Ose ky është me lëng Po shpi se që është o, o zemra ime. E po si e sa Ja, ke ti tradhtu shumë deri tani ti mo? Sa i kam Sa marrë ke bateria? tradhtu deri tani? Po jam këtu për tu me vendos, do vendos nesër kam këta tani, që kam plot. Uh, keni me forma me shije të ndryshme. Kjo për zotin o gocë.